Nuk ishte benzin, ka thonë Samuno, ka edhe Eza Hoti, ndërkohë... Salbana Vosh. Deputetët me urdhër të Elisa Spiropalit, gratë deputete me urdhër të një gruaje deputete, undaluan fizikisht nga garda. Ne 122 e ka fare të qartë, garda me urdhër vetëm nga kryetari kuvendit. Pavarësi se Elisa Spiropalit thoshte që nuk janë urdhrat e mia, dikush tjetër jep urdhra, atëherë ta thoi Elisa Spiropali, kush e mban peng këtë parlament? Parlamenti nuk është më i përfaqësuesve të popullit. Parlamenti është dhunuar nga ata që janë bërë pal me krimin e organizuar dhe me bandat. Shifeni se si i kanë vënë hekurat. Është kthyer në një burg të sigurisë së lartë, cili parlamenti botës mban të tillë hekura. Jemi një ditë mbas hapjes së kapitujve. Kapitulli i parë janë institucionet demokratike. A është institucion demokratik ky parlament me hekura që janë vënë përjashta? Që është burg, nuk është parlament? Ku gratë deputete u dhunuan, jo vetëm këtu, po u dhunuan edhe brënda. Nuk u lejuam që të futeshin brënda. U dhunuan fizikisht. Nuk u lejuam që të futeshin brënda. Cili parlament dhe një vëndi që aderon bashkimin Europian ndodhë kjo? Kush e ka dhën urdhrin? Elisa Spiropali thoi kush e ka dhën urdhrin? Garda ka marrë urdhër sot që të mos lejohen deputetët e opozitës pa nisur seanca. Ka qënë e qëllimshme, ka qënë i qëllimshëm ndalimi i deputetëve. Kjo është e pa precedent. Mundohen të na pengojnë, mundohen të pengojnë deputetët e popullit dhe brënda lejojnë përfaqësuesit e krimit të organizuar, brënda lejojnë përfaqësuesit e bajrave dhe të plumb gjokave. E kanë kthyer si në qelin e tyre, e kanë kthyer parlamentin. Po ju mendoni se do heqim dorë? Nuk kemi për të hequr dorë. Ktu do na kenë, mosbindja civile ka nisur, janë të tmerruar nga mosbindja civile nga aksioni i opozitës. Na kanë pasur, do na kenë përballë, derisa ta çlirojmë këtë parlament nga bandat që e kanë uzurpuar. Faleminderit.